Personat e armatosur dhe të maskuar kanë grabitur mbrëmjen e suplentës në dyqan në fshatin Ceraf të Pogradecit. Grabitjet kanë goditur pronarin e dyqanit 51 vjeçar Njullson Mankollari dhe pasi kanë marrë gjithsesinë e lekëve të xhiros janë larguar. Sipas policisë, personat e maskuar kanë hyrë në dyqan në një moment kur nuk ka pasur asnjë lëvizje. Kanë qenë persona të rastësishëm ata që I kanë ardhur në ndihmë pas disa minutash 51 vjeçarit, të cilin e kanë dërguar në spital dhe po merr ndihmën mjekësore. Nga ana tjetër mësohet se policia ka shoqëruar disa persona nga fshati për gjetjen e autorëve të grabitjes. Ndërsa një tjetër grabitje ka ndodhur edhe në familjen Leka, në fshatin Ishull të Lezhës. Katerina Lega ka qenë vetëm në shtëpi ku ka parë një person të veshur me rroba të zeza e kapuç në kokë, që ishte futur brenda duke tentuar të kontrollonte përpara. Sapo ka parë të zonjën e shtëpisë, grabitësi ka dalë me shpejtësi nga dera kryesore. Policia ka ushtruar kontrole në disa banesa në zonë, ndërsa janë shoqëruar dhe disa persona në komisariat. Vjedhjet në qarkun e Lezhës janë bërë të shpeshta në muajt e fundit, ku në shumë raste grabitësit përveç vjedhjeve të sendeve me vlerë, kanë dhunuar edhe familjarët.